Duke prezentuar raportin gjashmëur, prokurori speciali publike Kati Cajneva nga deputetet e kuvendit kërkoi që të bëndë disa ndryshime të ligjeve për prokurorinë speciale publike. Da go izmenite členo 22 i da go prolongirate roko do 18 meseci za da možeme celosno. Ta ndryshoni nenin 22 dhe ta prolongoni afatin prej 18 muajve që të kemi mundësi të hetohet kush ka përgjuar në mënyrë të paligjshme. Të ndryshoni ligjin për mbrojtjen e dëshmitarve, me çka do të kemi të drejtë autonome të mbrojë dëshmitarët. Gjithashtu të implementoni rekomandimet e Venecias, për shkak se është me rëndësi që opinioni të di se kush dhe në çfarë mënyre ka përgjuar në Maqedoni. Ashtu edhe si shpritej, në Komisionin për Sistem Politik dhe Mardhënje ndërmjet bashkësive, deputetet e dy partive maqedonase kanë shkombyer akuza e kundër akuza rreth punës së Prokurorisë Speciale Publike. Deputetet njerit kanë drejtuar edhe pyetje drejt Prokurorës Speciale Katica Eneva. Deputeti nga radhët e VMRO-DPMNE-s, Zoran Ilioski, ka pyetur Prokurorën Speciale Janeva se a do t'i kërkoj nga lideri i opozitës maqedonase Zoran Zaev edhe përgjime tjera. Дали покренавте постапка да ги прибавите останатите 500.000 разговори? А кени ngritur procedur për të siguruar 500.000 bisedat e tjera të cilat i posedon lideri i LSDM-s. Dua përgjigje konkrete, pasi që këtë përgjigje nuk mund ta marr nga raporti që keni paraqitur. Toj odgovor ne možem da ga dobijam od izveštajot kështu go gledam pred sebe. Nga ana tjetër, deputetja nga radhët e Lidhjes Socialdemokrate, Renata Deskovska, nuk parashtroi pyetje për prokurorën speciale, por ajo akuzoi partinë në pushtet VMRO-DPMNE se po mban nën kontroll gjyqësorin. Sudovite, vo najgolimiot del se si ushte pod kontrola në VMRO-DPMNE. Gjyqet ende janë nën kontroll të VMRO-DPMNE-s dhe këtu duhen reforma me qëllim që të arrihet edhe në lirim të gjyqësorit, që edhe ajo të bëhet instrument për mbrojtjen e drejtësisë e jo për mbrojtjen e udhëheqësisë së VMRO-DPMNE-s. Ndërkaq nën kryetari i kuvendit njëri deputeti i BDI-s Rafi Zaliti ka drejtuar pyetje për prokurorën speciale publike Katica Eneva, sa u përket rasteve të monstrës Sopotit, por edhe për rastin e lagjes së trimave. A do ta merr ta shqirton rastin monstra, pasi që gjithë opinioni pret me të vërtet shohet çka ka ndodhur? A do ta merr rastin e Sopotit, për shkak se në përgjimet përveç tjerave flitet edhe për rastin e Sopotit, gjë që mendoj se është obligimi juaj? A do ta shqirtoni rastin që ndodhi në lagjen e trimave në Kumanov, pasi që duke u nisë prej meje si nën kryetar, por edhe gjithë qytetarët në Republikën e Maqedonisë janë të interesuar të dinë realitetin? Debati dhe pyetjet drejt prokurorës speciale kanë vazhduar, por prokurorja speciale Janeva ka thënë se në fund të debatit do t'ju përgjigje të gjitha pyetjeve. Ndryshe, kjo është hera e parë që prokurorja speciale publike Katica Eneva të paraqes raportin e punës gjashmëore para deputetëve të kuvendit.